Në këtë pjesë të fundit e emisionit për ditën e sotme, siç e bëra me dije, e nuk mund të ndoste ndryshe, do të diskutojmë për kombëtaren, dy sfidat e saj të radhës në Air Albania, nesër përballë Çekisë, të martën përballë Ukrainës në kuadër të Ligës së Kombeve. Janë dy ndeshjet e fundit që do të përcaktojnë edhe pozicionimin e Shqipërisë në grup, por edhe të ardhmen më tej. Kam kënaqësinë të kem në studio kolegun gazetarin sportiv Erjon Alili për të diskutuar më gjerësisht. Erjon, mirëseerdhe. Mirëmbrëma, mirëse u gjej. Kemi diskutuar në fakt gjatë këtyre ditve për disa mungesa të rëndësishme në kombëtaren shqiptare përpara këtyre dy përballjeve. Ka marr masat e duhura Silvinho sipas informacioneve të deri tanishme për të mos u ndjerë këto mungesa Gjimshit, Timanaj apo edhe të tjerë. Në fakt gjithë ky edicion i Ligës së Kombeve është shoqëruar nga mungesat. Vazhdimisht në të gjitha ndeshjet kemi pasur mungesa. Mjafton të evidentojmë faktin që kapiteni Berat Gjimshiti nuk ka luajtur në asnjë nga këto ndeshje, ndonëse ka bërë shumë mirë tek Atalanta në Serie A, por edhe në Champions League me klubin italian. Gjithmonë kur ka qenë pauza për të luajtur kombëtarja, ai është dëmtuar dhe nuk ka arritur të japi kontributin e vet. Edhe në këtë ndeshje nuk mund të bënte përjashtim, jemi sërish pa Armando Brojën, pa Berat Gjimshitin, por këtë herë dhe pa Marash Kumbullën, një mbrojtës që duke sikur ishte rikthyer dhe kishte rilindur në kombëtare, po bënte mjaft mirë në ndeshjet e kaluara. Ndaj edhe Silvinho besoi që do të jetë disi më i limituar, le të themi, në zgjedhjet e tij në formacionin që do të përdor nga minuta e parë në këtë takime. Megjithatë, kombëtarja shqiptare tashmë punon prej shumë kohësh me këtë trajner dhe me këtë grup dhe ka alternativa për të përballuar këto dy ndeshje që duhet pranuar, janë shumë të rëndësishme pasi do të përcaktojnë edhe renditjen finale apo nëse ishte një edicion i suksesshëm apo jo për kombëtaren kuqezi. Ndërkohë, nesër është ndeshja e parë, ka informacione se cili do të jetë formacioni që ka planifikuar Silvinho? Po, siç e tham, zgjidhjet e Silvinhos deri diku janë të imponuara. Në mbrojtje titullar do të gjasat janë që ai të konfirmojë 11-shën që fitoi në Gjergji, pra me titullar Ismailin dhe Ajetin në qendër të mbrojtjes, Balliu në krahun e djathtë që ka fituar balotazhin me Hysajin, edhe për faktin që Hysaj nuk aktivizohet në Serinat e Lazio, është lënë jashtë skuadrës, të paktën deri në muajin janar do të jetë kështu. Në krahun e majt është Mario Midaj që nuk ka rivalitet. Në mesfush konfirmohet Aslani dhe Ramadani, ka dyshime për Qazim Laçin, dyshime që lidhen më shumë me skemën. Nëse Silvinho do të shkojë për një 4-3-3, atëherë do të luajë Qazim Laçi me Asanin, Bajramin që do të luajnë pas shpinës së Tutsit në Sulm. Nëse do të preferojë skemën 4-2-3-1, atëherë do të ulet në stol Laçi, do të aktivizohet Taulan Seferi në të majt dhe Nedim Bajrami që do të luajë pas shpinës së sulmuesit kryesor, që me shumë gjasa do të jetë sërish i drejt Tutsi. Bërë një ndeshje mjaft të mirë ndaj Gjergjis, dha edhe pasimi për golin që na dha fitoren atje, dhe pritet të shpërblehet sërish me Ivan titullari. Megjithatë, në seancën e sot me stërvitore që ka qenë dhe e fundit, Silvinho ka provuar edhe Myrto Uzunin në Sulm, nisur nga forma mjaft e mirë që sulmuesi Beratas po kalon në kategorinë e dytë spanjolle me Granadën, ku ka shënuar rregullisht në javën e fundit dhe është parë edhe një opsion i dytë, pra Uzuni si titullar. Ndryshe do të jetë në sfidën me Ukrainën, ku do të rikthehet në dispozicion të trajnerit edhe Mirlin Daku, një sulmues që ka dhënë goxha kontribut në dy vitet e fundit me kombëtaren, por që në këtë takim është i padisponueshëm pasi ka plotësuar numrin e kartonëve, është i pezulluar. Sigurisht është apo pritet të jetë në favorin e kombëtares fakti që të dyja ndeshjet do të luhen në Air Albania, edhe tifozeria e zjarrtë do të jap atë motivimin e duhur për formacionin, për ekipin bazë me cilin do të paraqitet Silvinho. Por nuk mungojnë edhe analizat e ekspertëve sportiv, apo ndoshta nuk e di nëse etiketohen më shumë si dëshira që mund të shkojmë në vend të parë të grupit nëse marrim të dyja këto ndeshje. Po, është një mundësi reale për të shkuar në vend të parë të grupit, që në momentin e hedhjes së shortit ishin kundërshtar, le të themi, në letër të kalueshëm. Republikën Çeke ne kishim në grup edhe në edicionin eliminator të Europianit një vit më parë dhe arritëm të marrim 4 pikë ndaj tyre. Këtë vit nuk kemi marrë asnjë pikë pasi u mposhtëm në përballjen e muajit kaluar. Kemi mundësinë nesër që të marrim 3 pikë që do të na ngjisni në kryet grupit, do të na jepni një goxha avantazh. Fakti që i luajmë dy ndeshjet e fundit ato më të rëndësishme në shtëpi përball tifozërisë është një plus shumë i madh pasi dihet tashmë që Air Albania është shndruar prej kohësh në një, le të themi, në një kalatë të kuqezimeve, pasi me mbështetjen e tifozëve kemi marrë rregullisht rezultate pozitive, janë të ralla ato ndeshjet ku skuadra ka çet duar, nuk ja ka dalë dot. Shtysa që t'jep tifozëria, entuziazmi është gjithmonë një armë më shumë krahas cilësive teknike dhe taktike në fushë, kështu që besoj që do të jetë një armë shumë e fortë në dispozicion, fakti që ne i luajmë të dy ndeshjet në shtëpi
dhe mbi të gjitha duhet të bëjmë shumë kujdes dhe të tregojmë vëmendje maksimale tek ndeshja e radhës, jo për faktin. Cila është sfida më e fortë? Ajo nesër me Çekin apo e të martës me Ukrainën? Ajo unë shikoj shumë të rëndësishme sfidën e nesërme. Për faktin që është një përballje me një rival direkt për vendin e parë, është një përballje me një kundërshtar që ka 7 pikë, një më shumë se ne, mban kryesimin aktualisht, me një kundërshtar shumë në formë që na ka mposhtur vetëm një muaj më përpara në Prag me rezultatin 2-0 dhe për më tepër pa një rezultat pozitiv nesër, pra çdo në rastin më të keq po themi një humbje nesër, një humbje nesër. Po themi humbje. Na heq mundësinë që të pretendojmë vendin e parë në grup. Ndaj është shumë e rëndësishme që të marrim 3 pikët nesër dhe pastaj me entuziazmin e kësaj fitoreje, por edhe me atë synimin madhor për ta mbyllur në vendin e parë dhe për të ngjitur një ligë më lart në ligën A, të shkojmë në ndeshjen ndaj Ukrainës ku llogarit mund të jenë më të lehta dhe kundërshtari mund të jetë edhe më pak i motivuar pasi mund të ketë dalë nga gara për Kreun dhe mund ta marrë më lehtë, le të themi, ndeshjen ndaj nesër të madh. Do të ngjitet vetëm vendi i parë në ligën A? Vetëm vendi i parë. Prandaj është beteja e fortë për beteja është e fortë, vetëm vendi i parë ngjitet në ligën A, vendi i fundit zbret në ligën C. Por nuk e kemi këtë rrezik. Llogaritë janë tërësisht të hapura, pasi Ukraina ka 4 pikë, Shqipëria dhe Gjeorgjia 6, Republika Çeke 7, pra të gjithë llogaritë janë të hapura, ka dhe nga 2 ndeshje secila deri në fund. Megjithatë, fakti që ne luajmë 2 ndeshje në shtëpi, kemi dhe ndihmën e tifozërisë, besoj që do të jetë në favorin tonë dhe do të na ndihmojë që ta mbyllim në vendin e parë. Do të ishte historike ngjitja e Shqipërisë në ligën A, pasi do të mund të na sillte përballë emra të mëdhenj të futbollit botëror në edicionin e radhës të Ligës së Kombeve. Në fushë do zbres edhe sonte Kosova, sfidon Rumaninë në Bukuresht, po për Kosovën, sa rëndësishme është kjo përballje? Edhe për Kosovën është një përballje direkte, le të themi, për Kreun. Kosova ka marrë rezultate pozitive përveç ndeshjes së parë me Rumaninë, ku humbi 0-3 në Prishtinë në një ndeshje që pati shumë polemika, edhe për shkak të thyrjes së disiplinës nga disa prej futbollistëve të skuadrës Dardane. Rumania kryeson grupin me 4 fitore, 12 pikë të plota, e ndjekur nga Kosova me 9 pikë, 3 fitore në 4 ndeshje. Kështu që ky është, le të themi, treni i fundit për Kosovën, që të mund të mbajë gjallë shpresën për ta mbyllur dhe ajo në krye këtë edicion eliminator dhe për të ngjitur në Ligën B, aty ku është aktualisht edhe Shqipëria. Ndaj Kosova do të futet në fushë, besoj vetëm për një rezultat, me cilësitë që ka mund t'ja dalë, pavarësisht se edhe Rumania është në një moment të mirë. Mendoj që Kosova mund t'ja dalë të bëjë surprizën dhe të kthehet në 3 pikë nga Bukureshti për të luajtur pastaj të gjithë shanset në ndeshjen e fundit në shtëpi, ku do të synoj të marr vendin e parë, pra siç e tham, dhe ajo të gjitet një ligë më lart, të vinë Ligën B, që do të përkthehet në kundërshtar shumë më prestigjioz se sa ata që ka aktualisht në grup. Ndërkohë, ndalemi pak tek biletat për dy ndeshjet, janë shitur të gjitha, ka pasur abuzime, shitje të tyre në tregun e zi. Duket se ka gjithnjë e më shumë një mbështetje të fortë ndaj kombëtares, kërkesa për ta ndjekur atë në stadium. Shikoj, interesi është gjithmonë i lartë dhe sidomos kur kombëtarja bën rezultate pozitive, pasi ne jemi kryesisht reagojmë më mirë kur kombëtarja vjen në momentet mira, vjen pas një fitore, edhe fitoreja me Gjeorgjinë atje 0-1 ka rritur ndjeshëm entuziazmin. Ajsa me një herë pasi u hapë shitja online e biletave, u deshë vetëm pak ditë që të ezauroshin, të shiteshin të gjithë biletat në dispozicion. Kjo bën pastaj që të ndodhi edhe ky fenomeni i tregut zi, që sigurisht shkakton pak mësi. A ka pasur denoncime apo? Po nuk shkohet tek denoncimet, pasi është diçka, është një fenomen që kemi diskutuar shpesh, është një fenomen i pashmangshëm. Denoncime në rrjetet sociale, pra shfaqje të paknejsive, nuk po them autoriteteve, në autoritetet, institucionet e drejtësisë. Patjetër, ka gjithmonë ankesa nga tifozët që duan të jenë në stadium, që nuk arritën ta blenë një biletë në kohë. Megjithatë, dikush që vërtet dëshiron ta ndjekë kontaren, mjafton fare pak të informohet mbi procedurën e shitjes së biletave dhe të tregohet i vëmendshëm kur hapet shitja e tyre online për të pajisur me një biletë. Pra nuk është e vështirë ta blesh një biletë. Thjesht ndodh ajo që një pjesë e madhe e tifozëve të kombëtares janë shqiptar jashtë Shqipërisë, që vinë vetëm për këto ndeshje dhe këta shpesh e kanë të paplanifikuar udhëtimin drejt Tiranës dhe presin deri në momentet e fundit për të parë nëse do vinë apo jo. Dhe kur vendosin të vinë, nuk ka më kohë për një biletë për ta blerë në rrugë normale nëpërmjet sajtit të special të autorizuar dhe detyrohen të përfundojnë tregun e zi ku çmimet për hir të vërtetës janë vërtet të kripur, pasi shkojnë 2 apo 3 herë më të larta se sa çmimi normal i biletës.
Mirë, Jon, faleminderit për gjithë informacionin e përcjell. Urojmë shumë suksese për kombëtaren nesër, e po ashtu edhe në përballjen e radhës të martën. Ndërkohë, më bëjnë me dije se forcat operacionale po ushtrojnë kontrole në të gjithë Tiranën, të pozicionuar te kodra e diellit, por edhe në lagje të tjera dyshohet për një operacion masiv antidrog. Nuk ka ende informacione të detajuara nëse kanë konstatuar apo kanë arritur të gjejnë lëndë narkotike. Ndërkohë, në këto momente, do të shkojmë në një tjetër material, është zëvendës kryeministra, njëherë është ministra e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, e cila ka inspektuar punimet në lotin e partë unazës së madhe të Tiranës, segmenti nga nyja Shqiponja tek lumi i Tiranës. Unë ju lë në vijim edhe me deklaratën e ministres, kemi përfunduar emisionin për sot, por edhe për këtë javë, bashkë do të shihemi të hënën, fundjavë sa më të bukur.